Çfarë është matica? Pluhuri që bën magji në trupin tuaj. Matica është lloj çaji të gjelbërt, gjethet e të cilit thahen dhe shëndrohen në pluhur, i cili është një nga preparatet më të njohura natyrale për rritjen e qëndrueshmërisë fizike dhe energjisë. E përgatisi në kuadër të ceremonive të ndryshme tradicionale japoneze të çajit, ndërsa më shumë se 800 vjet murgjit zen e kanë përdorur gjatë meditimit. Bima rritet në vendet me hije gjatë pranverës, ndërsa shkuret mbulohen para mbledhjes për të parandaluar ekspozimi direkt në rrezet e diellit. Në këtë mënyrë ngadalësohet rritja e gjetheve dhe ato marrin nuancë më të mbyllët në të gjelbrës. Punëtorët i mbledhin gjethet me dorë dhe i lënë në diell për t'u tharë. Derisa thahen gjethet ngadalë dridhen me bimën dhe në atë gjendje e quajnë tencha. Pasi ja heqin dredhat dhe rënjët, tencha shëndrohet në pluhur. Ky pluhur mund t'ju rris nivelin energjisë gjatë ditës dhe ka shumë pak kalori. Në mënyrë të shkëlqyeshme pastron organizmin dhe shtese mirë gjatë dietës, sepse njëkohësisht pastron metabolizmin dhe djeg yndyrnat. Hulumtimet kanë treguar se matica mund t'ju ndihmojë të digjni kalorit 4 herë më shpejt. Nuk ka efekte anësore, nuk dëmton organizmin, nuk rrit presionin e gjakut. Me këtë pluhur mund të largoni toksinat, metalet e rënda dhe papastërtit nga organizmi. E ndërsa rritet në hije, matica është më e pasur me klorofil sesa çdo lloj tjetër çaj gjelbërt dhe për këtë arsye është superiore në pastrimin e organizmit. Mund ta blini atë në dyqanet e ushqimeve të shëndetshme dhe mund ta përdorni për pastrimin e organizmit, për dopsim, por pse jo, edhe për ngjyrosjen e ushqimit. Vetëm se duhet ta dini që kushton shumë.